fakt, ritmi nuk e kemi ndalur edhe për sa i takon eksplorimit të yjeve, të hapësirës, kështu që kompanitë jo vetëm fluturimeve, po edhe më tej kanë janë zhvilluar deri në robotët që kanë shkuar në Mars tani më, kështu që do të ishte rastit që Mimoza Hafizi, mirëmëngjes dhe mirë se na erdhe, kënaqësi që kemi të wake up-in tonë në shesh. Shumë i veçantë. E ke zbukuruar atë divan, koltuk të madh. Faleminderit. Ndërkohë, pse pyesin njerëzit, ç'është ky interes i madh për të kuptuar dhe për të mësuar çfarë ndodh në hapësirë? Ndërkohë që ka disa njerëz që mendojnë që okay, ka aq shumë gjëra për të eksploruar, edhe për të zbuluar në tokë, këtu ku jemi. Po pse kemi këtë dëshirë të madhe si shqiptar për të shkuar në hapësirë? Po sepse njerëzit e dinë shumë mirë që planeti jonë i vogël është pjesë e një diçkaje shumë të madhe, jashtë së cilës ne nuk jetojmë dot. Ja, dielli doli për shembull dhe ne e dimë që burimi i jetës është dielli. Dhe na duhet që ta eksplorojmë për të njohur, për të ditur se si do vijojë njerëzimi. Unë po ju jap edhe një shembull nga ngjarjet e 2021-shit, ngjarjet hapësinore, për ta kuptuar më mirë se sa e rëndësishëm është eksplorimi hapësinor. Çfarë do zbulojmë në 2022-shin? Para një muaji u hodh një sondë hapësinore e cila do shkojë, edhe për mua më duket tepër emocionuese, një nga lajmet më të rëndësishme ndoshta që ka pas njerëzimi në historinë e vet, një sond u hodh për të devijuar trajektorin në një asteroidi. Pra po bëhen provat e para për mbrojtjen tonë planetare ndaj rreziqeve që i rakanosin planetin tonë nga trupat rrezikshëm që mund të edhe të shuanin jetën në tokë, janë rreziqe të jashtëzakonshme dhe njerëzimi është gati për t'i bërë ballë. Kështu që njerëzit janë shumë koshient që ne jemi pjesë e kësaj hapësire dhe ne duhet ta studiojmë për t'u përgatitur nga rreziqet e mundshme, por edhe për të parashikuar të ardhmen tonë edhe për të përfituar sa më shumë nga ky univers që na rrethon. Edhe mirë do të jetë kështu, megjithatë, edhe pse duket sikur mund të kenë ndonjë far konflikt interesi nëse e bëjmë këtë pyetje, po në fund ditës si taksa paguese. Zoja Hafizi, këto satelitët që pretendojnë të kemi mbi kokë, Elbenia 1, Elbenia 2, mendojnë që do t'jenë të realizushëm së shpejti? Unë me thënë të drejtën, kur u dha ky lajm, kam ngërmuar shumë të gjithë databazën e dijeve të mia dhe kam pas shumë të vështirë të kuptoj se çfarë do ndodhë. Çfarë do ndodhë, sepse informacioni ka qenë tepër i pakët. Por letë mesi si misteri 2021-shi dhe mase zgjidhet në 2022-shin. Po presim. Nuk do ishte keq.